Luja më staf, Luja. Ta ka halë zëtë, të natë mirë atë zëtë. Unë e 4 vjetë shkollë të kryinë e këtë atë jashtë, të vetë që më netën të folë anglishtë. Tu me lu, zhjole me fakultetë, më shtirin punë, më kapër, më shtirin punë, kërrrr, 870 dhe rogën, internetin papore, cigurës atë dush dhjeve palumët për najblinë, gjipi për jashtë, telefonin papore, internetin pa, cigurës atë dush, telefonin papore, rogën 870 euro, Që shmë në telefonin pa parë në folet me vetje, va, e, Mustaf, e, klasor, po pëse me stihën të shpijan me vetë që e në të bo? Që, A, djelem, që apën? Që anë ka pishkujnë e tirat? A, që është, djelem, të këmë thonë dashë për bujnë qënë mësë, mëse këshyrë t'i babën. Momi, që apën aja? Momi dhëtë vetë me atë njërin. A, në mi... A? Momi dhëtë vetë me atë njërin. Me cilë njëri me? Jo, datë në këllje, a i qëllje kërshjetit të shpija. Ti t'jo lehe me dikojnë në altim, për? Po, më ba me di. E, mirë shumë. Shko me raltim, t'jo lehe. Jo, datë në këllë kërshjetit të shpija. Nësë me prejkë altin! Uatë këmë thonë shko merë altin! Shko e tash po thomë shko merë! Jecë! A në bërë që të madhe kam! Se për madhe! Që me bërë tash? E tash raportite! Babi raportite, që me bërë tash? Ta shkëvroj edhe në unën tonë dhe atë njërin që së penzioni. Ecë, dytë vroj! A në kam që përshkojnë? E, mamë, e zonë finë! Babi vrova, të dytë që me bëtash! E, tash, a i vrove dytë atë, mi e shumë. Ka për në unën tonë në rezhak për kombe, shtirën nga rolë që lja dire. E atë njërin që s'penzjone, në e zharë e gjuhe në bazen, kërë vion e pejpun e rataj. Që i të fërë ba, dhe i vëpë të nga? Në s'ke në harorë në zbëllën! Qysh? Në s'ke në harorë në zbëllën! E, ka dole me shpak. A këmë të thirë vola në e përkona doj? Unë vërë këtë i dhe shukë janë! Ku, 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 dole me shem, u duf, në e përkona me thirë. Ku, ku, në vërë në gjinë një hajtë.